Cili shtet përveç Kosovës ka në flamur hartën e tij? Nepali, Malta, Qiproja, Irlanda. Përveç Kosovës, në flamurin e vet ka hartën e tij, mendoj që është Qiproja. Nën C, Qiproja. E fundit? E fundit. Qiproja E di si, flamuri i Kosovës ka ngjyrën e verdhë dhe të kaltër. Po. Dhe dizajnerët e kanë cilësuar si flamur, si i biri i flamurit të Europës, sepse kanë ngjyrat e po. njëjta. Por si biri i flamurit të Evropës dhe në një farë forme i padëgjueshëm, do të thotë flamuri i Evropës si prindi i këtij biri ka vendosur ta izolojë për një kohë të caktuar dhe mos ta lërë të lëvizë shumë. Kështu si prind. Edhe pse ky i biri nuk e konsideron si prind shumë përkrahës. Por Qiproja apo Kosova në këtë rast çka do të dëshiroja personalisht që Kosova të ketë bankat dhe turizmin dhe asgjë tjetër nga përgjigja e saktë. Qiproja. Saktë. Mirë, doktor. Si e ke disponimin? Mirë, mirë, tani vesh jam ma mirë. doktor, që ma mirë. Të kanë sjellur me zor këtu? Ja, ja, ja. Mos ke ndonjë kërcënim prej gruas? Besoj që jo. Tani mirë po dukesh, tani mirë, ashtu. Që edhe pak, ke arritur në pyetjen e 7, nuk ke shfrytëzuar asnjë ndihmë, jeni shumë i ftohtë. Vazhdojmë, pyetja e 7.